Partia Demokratike do të ketë vetëm mirë nga kjo hapje dhe thirrje e një pjesë të intelektualëve për të kontribuar në programin e partisë. Gramos Pashko, një nga themeluesit dhe ish eksponentët e drejtues të Partisë Demokratike, e argumenton si avantazh dhe për të rritje të vizionit Partisë Demokratike këtë thirrje të intelektualëve. Nuk ka rëndësi emrat e ftuar për të, por idetë e tyre që do të ndryshojnë Partinë Demokratike. Fakti që PD-ja hapet dhe kërkon të krijojë grupe konsulentësh që të ndihmojnë, normalisht njerëz që kanë një nivel caktuar ekspertize, dhe ekspertiza në këtë rast vlen, mua më vjen keq që pash sot në shtyp që disa të tjerë reagonin për emrat. Nuk ka rëndësi fare emrat, ka rëndësi që leadershipi i PD-s kërkon të ndërtojë një program të mbështetur në idera, dhe cilado idera qofshin, aq më mirë është. Do me thënë, kryon mundësi interkomunikimi. Mua më kujtohet kur ne themeluam PD-n, dhe kur ftonim njerëzit personalisht, përfshirë, ku di unë, zotin Meksi, zotin Rulli, etj., gjithë shka vindes rezultat njohjesh. Dhe ishim një grup, ka që kufizuar njerëzish, sa do me thënë ishte e vështirë për ne, që të fusnim gjërat e reja sepse kishim iderat konsumuara prej kohësh. Ndërsa ky është një avantazh i madh që ata kanë mundësi, kanë eksperiencën e njerëz të ndryshëm, kanë eksperiencën e 14 vjetëve tranzicion dhe kanë mundësi që këto idera të përtërinë vizionin e përgjithshëm të PD-s. Kjo nuk do të thotë që e parë PD-ja si një forcë politike apo si një forcë e cila bëhet tani iluministe, këto gjërat mos komunikojnë me njëra tjetërën. Do më thënë, mua më duket një gjithë shumë pozitiv. Sa më tepër të hapet, aq më mirë është. Esenciale është sa do dëgjohet kjo gjë atje ku do tjetë vendimarja në PD, dhe esenciale është që njerëzit duhet heqin dorë nga paragjykimet dhe frustrimet që kanë për emrat. Por kjo hapje si pas profesor Pashkos duhet shoqëruar edhe me konkurencë brenda më të mirëve. PD-ja duhet të ndryshojë me këtë gjë. Por unë kam pështimin që PD-ja duhet të bëjë dhe disa lëvizje të tjera. Do të thonë duhet të hapet më shumë drejt konkurencës brenda për brenda saj. Në qoftë se nuk ka kompetitivitet brenda për brenda saj, kompetitivitet të respektuar, do të thonë njerëz të ndryshëm që konkurrojnë brenda saj, duke u respektuar njëri dhe tjetri, nuk ka më monumente, pra, që janë të padiskutueshëm. Të gjithë duhet konkurrojnë, brenda saj, në qoftë se PD-ja hapet, atëherë ka bërë një hap shumë të madh. Ne kemi rastin që politikanët që marrin votat shndrohen pastaj në intelektual dhe njerëzit që duhet të ndriçojnë mendjet. Tani kemi procesin e kundërt, njerëz të ndritur, sepse shumë nga ata kanë një background me gjithmonë të respektueshëm.